them e asaj që keni shkruar në Facebook zë Kokalari? Nuk po them fare që jam penduar. Se po thoni u zgjova në mëngjes, isha e ngarkuar nga shumë mesazhe që kishin ardhur. Dyshe, po nuk është se jam penduar sepse siç e thash, unë të luftë kam nisur që të maj që kam qenë akoma në Shqipëri mbas 30 prillit, në kuptimin që e dije fillimisht kishim dyshimet e manipulimit, se kishim ato tabelat e lobimit dhe orientimit të votës. Dhe faktikisht Berisha më është gjendur dhe më ka ndihmuar shumë që unë të shkoja votat. Personi kryesor që më ka ndaluar ka qenë Albana Hoxhi, që ajo është një pyetje tjetër pse. Unë e kuptoj që ato kishin rregullat e tyre, por ti nuk mund të bësh rregullat në një mënyrë që të jep ty dorë të lirë të bësh çfarë të duash me një garë dhe pastaj ke parasysh, oh, ky është rregulli, nuk mund ta shohësh ti. Ah, okay, po nuk ishte ti që punoja për Jemin Gjanën dhe Bolla për Yusin Bashkin. Po, isë do të thënë fjasë e votuar në një jetë tënde, po ti po bën rregullat e ti je në komisionin zgjedhor, ti po bën rregullat, ti po ndalon që ti shoh, dhe sërish po ta them. Berisha nuk ka të bëjë kryesh problemin kryesor, që Berisha gjithë ato vjedhje që janë bërë nuk kanë bërë për benefitin e Sali Berishës, që ti jemi qartë, Sali Berishës nuk e di për të Sarxha Ferri. Të gjithë këta i kanë bërë dëm Sali Berishës. Dhe problemi gjithë ka qenë që unë kam qenë një karakter që e kësha thënë nuk do bëjnë pjesë e përsis, e kësha thënë që nuk do bëjnë pjesë e këshillit, e kësha thënë që jam komplet e jashtme, isha asë njënëse, dhe isha një person që nuk jepem polajtë. Dhe në që kësa të thonë do bëjnë këtë këshu, se këshu e thotë partia, po nuk është normale këshu që e bëjnë partia. Jo, më zëtë një të dalim hapur dhe diskutojmë, më mirë të plasi fare, të diskutojmë të tërë, më dhe të jetë komplet hapur, sepse kjo që po bëjnë ato nuk është, nuk është okay. Normale dhe Berisha duhet e kështë lëmë të ndolëtë, më thonë duhet ishe për me i rrët me ja, kështë.